Drejtori i policisë së shtetit Haki Çako zhvilloi një takim me atasheun ligjor të FBI-së Jack Liao, së bashku me zëvendës atasheun Michel Miller dhe agjenti special të krimeve kibernetike Dustin Overby. Atasheu Liao vlersoi bashkëpunimin e bërë deri më tani me policinë e shtetit në luftën kundër krimit të organizuar dhe terrorizmit. Ndërsa nga ana tjetër Çako shprehu mirënjohjen për mbështetjen, besimin dhe angazhimin maksimal të policisë me autoritetet e zbatimit të ligjit të Shtetet Bashkuara të Amerikës për të shkëmbyrë informacion në kohë reale mes dy institucioneve për të luftuar krimin organizuar. Në këtë takim të kërkuar prej atasheut të FBI-së me drejtorin Çako, u theksua domosdoshmëria e forcimit të mëtejshëm të kësaj marrëdhënie. Përfaqësuesit e FBI-së janë oficer rajonal të kontaktit me Selinë Sofje të Bullgarisë, me përgjegjësi për marrëdhëniet e FBI-së me autoritetet shqiptare dhe ata zhvillojnë vizita të rregullta koordinuese për të diskutuar çështje me interes të ndërsjellët të zbatimit të ligjit.